A të ka ndodhur ndonjëherë që fëmijët të vinë dhe të jenë të rritur, pra po për prindërit shqiptar fëmijët janë gjithmonë fëmijë. Ke ndonjë rast një aktor që vinë dhe thonë shiko se unë jam me fëmijët janë falas, vinë fëmijët. Po, thonë fëmija për shembull është 15, ose fëmija është 16, fëmija është 17. Ne fëmijë kemi deri 11.99, domethënë pa bërë 12. Nëse bën 12 nuk është më fëmijë dhe e paguar njësoj si i rritur. Kështu që nëse keni mbi 12 nuk i keni më fëmijë, janë adult edhe e paguajnë edhe biletën njësoj si të rriturit edhe. Ndërkohë paketa që shohim her pas here është edhe diferenca all inclusive, ultra all inclusive. Për të bërë ndoshta një sqarim për të gjithë pavarësisht se kushdo që flet me agjencitë arrin të kuptojë se çfarë ndodh. Cila është diferenca mes tyre? Atëherë ne kemi BB që është vetëm me mëngjes, half board që është mëngjes dark, po pjeti e kemi pagesë ekstra, është full board që prapë ke mëngjes direkt dark. Pjeti ke ekstra, kur është edhe full board, dhe pastaj kemi all inclusive, që i kemi të treja vaktet edhe pjetë e përfshira, akullorët e përfshira, lëngjët e frutave të përfshira, ndërsa pjetë pas orës 12 të natës e ke çdo gjë me pagesë, pjetë në bar, koktelit i kemi pagesë, kur është ultra all inclusive, është 24 nga 24 dhe nuk e asgjë me pagesë, përveç masazheve pastaj që janë me pagesë. Ultra all inclusive do të thotë mbyllet një bar, hapet një bar tjetër, mbyllet një restorant, hapet një restorant tjetër dhe asgjë, çdo gjë që ti porosit, çdo pije, çdo ushqim është i përfshirë në çmim. Nëse ndalemi pak tek diferenca që mund të kenë në çmim, se ndonjëherë është shumë e vogël që ne lëmë dhe kurse më mirë e marrim themi all inclusive se sa ultra all inclusive për diferencën e vogël, të ndërkohë i shpenzon gjithsesi. Sa diferenca ka kryesisht nëse marrim një paketë dhe e krahasorim me njëra tjetrën? Një javë 200, 300, por ja vlen shumë sepse ti harxhon gjithsesi ato lekët atje. Se kur shkon në resort nuk do flesh gjumë që në orën 10 apo 11 do vazhdosh, kur edhe me fëmijë ata mund të duan akullore, duan të hanë në çdo lloj orari që duan, kështu që edhe ne vetë, për shembull, mbarojmë pjesën aty të diskos edhe të hahet ndonjë gjë ose të pihet diçka, ti pra do ta blesh, do ta paguash. Kështu që unë sugjeroj all inclusive, ultra all inclusive. Këto të dyja. Pastaj në varësi të hoteleve, se disa hotele e kanë all inclusive dhe nuk e kanë ultra all inclusive, se shërbim aty nuk e zgjidhje tjetër. Cilat janë këshillat që jep gjithmonë për mënyrën e të udhëtuarit, ndoshta për te rezervimin, se ne kemi thënë që duhet sa më para aq më mirë. Ndonjëherë ndonjë ekstrem që last minute mund të ketë paketa shumë ndodh edhe më kanë thënë, po shikoj se ti na ke sugjeruar që në kohë. Tani hoteli do të bëj oferta. Dhe shumë mirë që bën oferta, që t'japin mundësinë edhe atyre që vendosin moment fundit për të marrë një pushim shumë të mirë me çmime ekonomike. Nuk e parashikojmë dot këtë, gjithsesi kur je në kohë dhe ke mendjen e fjetur, po ka edhe oferta last minute. Cila është gjëja ndoshta më ekstreme që ka ndodhur në ofertë last minute, pra në momentin e fundit? Atëherë, me një mikën time që kisha punuar shumë një paketë për në Palma de Mallorca, fluturimi i lëvizi shumë. Ne bëm shumë më përpara, kemi mbyllur që në shkurt atë paketën e Palmas edhe çmimin. Menduam që kapëm çmimin më të mirë, edhe ishte diku te 200-250 euro për person. Një javë para se të nisej, biletat e Palma de Mallorca shkuan nga 50 euro vatja ardhje. Kështu që ishte një ofertë që Uizi vendosi në moment të fundit dhe ajo më tha, okay, tha Klodia, nuk çmimet e pashë, thash po hoteli është ngritur, se hoteli s'kishte mas vende dhe nëse ta kishim marrë prapë ishte 1.000 ose 2.000 euro më shumë, gjithsesi balancohesh aty shkon. Kështu që këshilla e çdohershme është të kemi në kohë. Më mirë në kohë. Cilin vend ndoshta do thonim si qëndron në krye? Se thamë që Palma de Mallorca është një tjetër trend që ishte aty viti, po a është aq shumë sa të mund ndoshta trende të tjera të vjetra që mund të kemi pas? Jo, nuk e mund sado që tjetë, është një gjë e re, është interesante, ke bicën afër dhe për turistë shumë interesante. Vazhdoj jemi mendimit që nuk e mund Antalyan dhe Bodrumin për çfarë ofrojnë ato në resorte, për luksin që resortet e Antalyas dhe Bodrumit ofrojnë ose në Kretë. Prapë Spanja është shumë e mirë sepse tash është gjë tjetër komplet, është një pushim tjetër, po duhet një javë në Antalya.
Sa kohë duhet të qëndrojnë në Palma de Mallorca? Se dakord, në Antalya kanë aktivitete të shumta dhe ndoshta her pas here kjo është komenti atyre udhëtarëve që thonë kemi shumë gjëra për të bërë. Në Palma de Mallorca sa kohë mjaftojnë për ta shijuar? Po dhe 5 ditë. Edhe 5 ditë janë mjaftueshëm. Sa i duhen një çifti për shembull për të shpenzuar në Palma de Mallorca për këtë 5 ditëshin? I duhen 2.000, 2.500, 3.000 euro. Dhe nuk këtu. Këtu rrotullohemi. Po te këto shifra. Pastaj varet nga se te cili hotel do shkosh, qa bari do frekuentosh, qa plazh, sepse atje plazhet shumica janë public. Janë publike dhe arrin vetëm me një peshqir. Nuk është se ka shezlonj se këtu. Nëse do futesh në Nikki Beach, atje hyrja është në pagesë, kostot janë shumë të larta edhe. Kështu që mjafton të jetë edhe ajo dëshira, mënyra për të organizuar dhe të gjejmë format e duhura, këshillat mbeten gjithmonë të njëjta, po ajo çfarë besoj do jetë për të gjithë është të i shijojnë në maksimum momentin që i kanë pushimet.